Të dashur maturant, me njëherë pas provimit të matematikës, ne në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis, ngritëm grupe punet të pavarura me ekspert të fushës së matematikës, mësues me përvojë dhe maturant, të cilët kanë analizuar në detaje dhe vlerësuar me shumë vëmendje çdo pyetje në test, për përputhshmërinë me programin, saktësinë shkencore dhe nivelin e vështirësisë. Prandaj, nisur nga shqetësimet e maturantëve, mësuesve, prindërve dhe pa dyshim duke konsideruar situatën e një viti jo normale të vështirë të pandemisë, ku pavarësisht se maturantët në të gjithë vendin kanë qenë çdo ditë në mësim në shkollë, përveç 10 bashkive me risk të lartë, ku për 6 javë mësimi u zhvillua online, ne kemi vendosur të plotësojmë kërkesën e maturantëve për të ulur kufirin minimal të pikëve për çdo notë. Gjithashtu, pas përfundimit të procesit të maturës shtetërore 2021, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis do të bëjë një analizë të thellë me qëllim identifikimin e të gjitha problematikave të mundshme dhe rishikimin e plot të gjithë procesit të maturës, akteve regulatore për këtë proces dhe administrimin e tij. Ju uroj të gjithëve shumë suksese në provimin me zgjedhje nesër. Faleminderit.